Allah që ka tha, ata që thanë Zoti jonë është Allahu, pastaj qëndruan, momentin e vdekjes me la që të vinë grupa dhe i thojnë, Allah të khafu wa la të hzenu, mos u tutni edhe mos u mërzitni. Pra mos u tutni me atë që do të ballafaqoni tash, vazhdim. Nata e varit, jeta e varit, la gjykimit dhe kështu me radhë. Dhe mos u mërzitni për familjar që keni këtu në dunja. Allahu është me ty si tyre. Wa abshiru bil janna. Ha? Përgëzimi, tash lodhje po, raskapitje po, ule shikimit po, me uqu me fal namazin xhamie, me fal namazin e me adhuru Allahun, me dhon zeqatin, këto këtë punë janë që lipin prej neve një fal investimi, një fal lodhje. Po kjo lodhje një ditë mbaron. Kur mbaron? Në çkëtë moment. Kjo lodhje sosot kryhet. Kur kryhet? Kur velet që melejku, kur vin çto melek, më na thon, Allah na vofrej tyre, wa abshiru bil janna. Dhe përgozohuni me një xhennet, të cilin i premtuar nga Allah subhanahu wa taala. Mos ma vetë. Na nuk duhet me haru. Na defekt ne kemi se na e harrojmë për çka i bëjmë këtë punë. Punë që na i bëjmë, vepra që na i bëjmë, të këqijat nga të cilat na janë largue. Kjo pazarllëk, na kena hyrë në pazar me Allahun. Na jena duke investu. Për çka me fitue? Çka po dojmë na me blej? Për xhenetin. Ti kur e fal namazin, namazi jot është investim. Pazar me Allahun je. Kur e fal namazin, ti je në pazar me Allahun. Çka i tu blej? Çka i tu blej? Xhenetin të blej. Këta s'do të më harrua. Kur të është në pyetje xheneti, çfarë do të më kaimi në poezi? Thot, kur ta din në poezi ka kjo, kuptimi i saj është kur ta din kërkuesi i hyrive se çka është u lyp, s'ban pazar për mehr. Kur ta dish këtë lyp, ty s'ban pazar për mehr, sa lira kemi dhënë. Ty të di se sa i lip e kejt me çfarë problem. Tash kur është pyetje xheneti, tu s'ka pazarllëk me bë, më kisha ban pak më lirë. Mo këtë jep, këtë çka ki. Çka do që t'japsh ti s'kiu kur gjë. Ti s'kiu kur gjë. Edhe në çoftë se ke dhënë, ta dish që Allah i ta ka mundu me dhënë, se s'mundesh me dhënë vet. Mirë po naz, këtë s'du të me harua. Xheneti më kon përpara. Kur ta falim namazin, këtë vakt jam të hub për xhenetin. Kur ta hapim zekatin, këtë pasuri që unë jam lodh, jam raskapit, jam dërmuar të punu, jam të nxjerr të zekatin e pasurisë, am bën xhenet. Këto jam të blet xhenetin. Kur bëjmë dhikr, jam të blet xhenetin. Kur ta ulim shikimin, jam të blet xhenetin. Edhe kështu me radhë. Edhe kështu krahasoj këtë punë tjera pastaj. Që me qenë të vazhdueshëm. Pra në nështrimin ndaj Allahut, adhurimin ndaj Allahut, në nështrimin ndaj Allahut dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nuk është fest prej festave. Nuk është fest me një kohë caktuar dhe kryhet. Usos Ramazani, u krymo, çoç. Mbaroi gjithçka. Dita e Bajramit një fest tjetër, mbaroi edhe ajo. Jo. Në nështrimin ndaj Allahut dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është adhurim për ta njëjtën. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Adhuroje Zotin tant, sa me adhurua? Sa po thuni me adhuru? Çka lip Allahu prej neve? Sa me adhuru Allahun? Sa me investu te Allahu subhanahu wa taala? Adhuroje Zotin tant derisa të vere vdekja. Derisa të vere vdekja, deri në vdekje adhuroje Zotin tant. Bën ibadet Allahut subhanahu wa taala.